Së fundmi jam rritur në detyrë dhe kam kaluar menaxher hoteli tek Regina Palë. Cila është sfida jote më e madhe duke marrë parasysh kapacitetin që Vlora ofron, që është mjaftueshëm por ndonjëherë edhe nuk mjafton. Ka gjithmonë kërkesë, po nga ana tjetër dhe duan vende specifike. Orikumi është një lokacion i ri, po themi. Po trego pak për këto sfidat e këtij viti, e këtij sezoni. Sfida ime më e madhe, duke qenë se është sezoni i parë që un jam në menaxhim të hotelit, realisht është gjithë drejtimi i kësaj strukture që realisht është unike dhe un po edhe menaxheri tjetër i Gersi duam që gjithë shërbimi të jetë i justifikuar për gjithë experience. Ekzekutiv të Regina Group, i cili është pjesë e skuadrës prej 8 vitesh, pjesë e 4 regjinave, ne jemi të mbretëresha Regina Palm, dhe Shef Ermali këtu na ka kënaqur me guzhinën, madje kemi shtuar pak peshk, kështu që është koha që të japësh llogari neve këtu të pushime on top. Ajo nuk është problem fare. Pas shtimit të pak peshe në guzhinë mund të veni te pishina të bëni not. Ta heqim, mo. Vjeni shumë, po, shumë. E di ku është problemi që vjen darka, përsëris shumë shpejt, pastaj nuk e di të ndohemi, është shumë e vështirë këtu, mos i provosh të gjitha. Do kërkoj që në darkë të jap gjërat sa më të vogla dhe sa më të mira, po vjen që mos të kemi asnjë problem. Çfarë bën kaq speciale guzhinën e Regina Palm? Specifikisht. Regina Palm është e ndarë në dy pjesë, ku kemi pjesën a la carte, jemi te restoranti a la carte dhe në pjesën e kuzhinës andaj jemi te ultra all inclusive ose më ndryshe te vetë shërbimi. Çfarë ka në menu? Menuja çfarë konsiston? Menuja te pjesa a la carte është një menu që ju mund të zgjidhni midis ofertave që ne kemi në menu. Që janë antipasta, pjatë të para, pjatë të dyta ose contorno. Pastaj te pjesa e ultra all inclusive ne kemi një menu javor, por që asgjë nuk është një lloj nga. Domethënë gjërat ndryshojnë ditë pas dite apo javë pas jave? Jo, ditë pas dite. Domethënë klienti nuk mërzitet kurrë. Absolutisht. Nuk ka shanse. Mund ta gjej veten në një farë mënyre. Shiko, mund ta gjej veten jo në një farë mënyre, por në shumë farë mënyre. Atje ke një zgjedhje që mund të jenë diku mbi 30 produkte të ndryshme që ju mund të zgjidhni çfarë të doni. Ku i merrni produktet? Zakonisht kemi furnitorët tonë si në Shqipëri dhe jashtë. Janë të freskët. Çdo gjë është e freskët. Ti kujdesesh për produktet. Unë kujdesem për menut, për produktet dhe për ardhjën e tyre në Hotel Regina. Sa i përket menus a la carte, çfarë shihesh? Ka shihet a la carte, që shu thash më para, unë kam mbaruar shkollën në Itali. Pak nga e eksperiencë ke si edhe kam punuar prej të menuja. 18 vjetësh në Itali, pastaj jam kthyer në Vlorë për sëri. Dhe kjo është 80% e a la carte është menu italiane dhe 20% është e ndërthurur me gjërat që kemi këtu në Shqipëri. Si e përzgjidhni stafin? Vështirësia është, por ne duhet të kërkojmë jo vetëm stafin të jetë fajë stafit, por duhet të kërkojmë dhe ne kur marrim stafin të trajnojmë dhe t'i mbajmë në punë gjatë gjithë vitit. Do me thonë, nuk mjafton vetëm eksperiencë, ju bëni edhe një trajnim ekstra për ata. Ne bëjmë trajnime si e për pjesën e salës, për shunat që punojnë në salë, por të pjesa e guzhinës, unë jam mësuzë të shkolla trektare në Vlorë. Aha, ok, s'ku që mund t'i njohësh më letë. Kur marim shumë zënës, dhe që atje që i mësojmë qena viti parë, që është të punojnë me ne në guzhinë. Cila është këshilla që i jep ti stafit, sa i përket të shërbimit ndaj klientit? Këshilla ime është e këshilla e çdo njeriu, kur unë vetëm me pushimin duhet të ndihem mirë për veten time. Unë klientin e mendoj te vetja ime. Kur unë shkoj me pushimin duhet të jem i qetë dhe të kënaqem. Kështu që kur klienti vjen, buzëqeshja është gjë e parë. Buzëqeshja është gjë që duhet ta arrish çdo pjesë të stafit. Balin
kuzhine zakonisht përmban mobilje të gdhendura me dorë me detaje të ndërlikuara. Druri i tikut përdoret për qëndrueshmërinë dhe rezistencën ndaj klimës tropikale. Dru natyral, gur, bambu, shkopinj prej palme, kacavjerse, këto materiale të japin një emocion dhe ndjesinë e natyrës. Kena orë për Suedijës, në Kosovë për Kosovës, kena orë këto në Vlorë për shemë, Hotel Regina, thonë shumë mirë është. Ke ardhur me familje? Me familje. Si e zbulove Regina Palm? Na përmes internetit dhe halkë kishin e thonë që shumë mirë është. Valla, ku kena orë në lobby, recepcion, o thonë shumë mirë. Na kam prisë shumë mirë, me respekt, kena hypë, kena hinë dhëmë, o thonë krejtë super, dhëmat janë kënë poster, I në hinë, I në vesh, I në desh, dhe këna hinë bazent me thmi, super, o konë, këto servisi është shumë mirë, ujë I poster, edhe që farkohet o konë njëri këtu. Ka natyrë këtu. Shumë mirë. Si po të duket ambienti I Regina Palm? Po, ambienti është I mirë, në fakt ne edhe kemi ndëgjuar edhe me herët, në fakt edhe kemi frekuentuar Vlorën, sidomos edhe me herët, Vlorë është një... edhe një qytet, po ka edhe një pejsazh të mirë, kështu që për Regjinën, në fakt, tani kjo është një kompleks si vjetë që është... Edhe ti po e provon për herë të parë rrezik dhomën, shtratin, ambientin, si të duket, si ndihesh që je I parë? Është, po, unë në fakt kam frekuentuar edhe vendet tjera këtu të rajonit, por kjo është diçka fantastike, edhe ushqimi, edhe hoteli, edhe pjesa këtu e kësaj e pishinës. Nga Vinis ishte? Po, ne në fakt jemi nga Kosova, nga gjioni Prizreni. Një gjë që më bën për shtypje këtu të pishina është që ka pa fund të huaj këtu në Regina Palm. I'm from Oslo and it's my first time in Albania, so the reason we chose this hotel, it's more or less random. We looked through booking.com and saw some pictures about the area and everything looked nice, so just wanted to go here, basically. Really good. The air is really nice. We could like the pool is really nice. The food is nice. So yeah, everything is great.